Jemi rikthyer në studion ton, e tani kemi dy të ftuarit tan, me të cilët ne do të diskutojmë për temën tonë. Për të diskutuar mbi sfidat dhe pritshmëritë e turizmit sot në Shqipëri, duke qenë se jemi edhe në fundjavë Albona, ne kemi dy ditë para për televizor për të shijuar destinacione turistike që gjenden në Shqipëri. Por për të diskutuar konkretisht mbi këto destinacione, sfidat që hasin, pse preferohen kaq shumë, cilat janë të veçantë e tyre, do të kemi një panel fantastik tashmë që do të jetë momenti t'i prezantojmë. Zoti Rahman Kasa, kreu i Unionit të Gazetarëve shosim më shkon të gazetarve direkt. Të turizmit. Më ndje se gazetarët e kanë gjithmonë mëndit e gazetarët. Nuk më fendon, prapë gazetarët. Jemi në raport të mirë me media, kënaqësi dhe faleminderit që kanë arsë. Faleminderit juve. Behare Sinanaj, operatore turistike, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Është një punë e ngushtë e gazetarëve dhe gjithë atyre që janë në fokus të operimit të turizmit. Gjithashtu, ne do të kemi mundësinë që të zhvendosemi nga studia jonë për të shkuar në Lëpush, në Varësitë e Madhe, atje ku në fakt do të kemi mundësinë pas pak ta kemi nëpërmjet pamjeve Skype, një le të themi sipërmarrës, i cili padyshim pret shumë vizitorë gjatë fundjavave dhe do të jetë Lenader Çekaj. Për shëndetje. Mirëmëngjes. Pak si koha e keqe aty. Sa tash pak vrejtur, po mirë, është mirë, prapë se prapë mirë, temperaturat janë shumë mirë. Okej. Okay. Mirëmëngjes i Lepushaj. Mirë. Të ftojmë si të... Si po vion dita sot atje. Mirë, ditë normale, mirë, me pak lëvizje, pak të huj, pak shqiptarë, por shumë mirë, përgjësi shumë mirë, përveç se është koha që ka marra shumë mirë, që që shpesojmë se do vazhdojnë mirë akoma. Na duhet borë, po sra borë, s'ka gjë. Kur vjen bora? Borën presim. Bora, po ti ishtë vitet kanë qenë më për para me pjesën e klimës e kështu do kishte borë. Po tani s'ka akoma, kështu që presim edhe pak më vonë, nështë nga fundi në anorja, gjismena në torit. Ta provojmë, nuk e di se si duket. Okej, okay, bravo. Kjo pamje më pëlqen. Mund të lëvizësh pak fare ndërkohë të bësh një rrotullim të lehtë për të parë ambientin, ashtu siç që ngadal me qetësi kamerën, okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay. Avash, avash. Jo, vetëm rrotullo 360 gradë. Shohim sfondin. Çfarë ke në sfond? Çfarë ke në krahun tënd të majtë të djatë? Bravo. Okej. Okay. Bujtina. Super fantastike ambienti. Na tërhoqe, na tërhoqe. E zgjodhëm iku e shtuna dhe e diela në Lëpush. Ja, këtu me qëndro. Këtu me qëndro. Akoma e gjelbruar, a? E gjelbruar, po kjo është magjia, magjia Lëpushës. Para gjitha, ka gjitha akoma, po thuj se janë gjitha në gjyra, po i pe tamam. Aty qëndro, mos lëvizë shumë, ta shiojnë pak, pa lëvizë shumë kamër, bukur shumë. Kjo është magjia, që na vjen në mënyrë të drejtë për drejtë nga Lëpusha. Mirë, qëndro në lidhje, sepse do të kalojmë pas pak sërish me ju për të diskutuar mbi këtë çështje. Ndërkohë, rikthehemi në studio. Duhet sigur këtë vit ka qenë shumë i rëndësishëm në raport me turizmin shqiptar, numri i lartë të vizitorësh, bum, e kemi quajtur ne në media, sfidë e madhe. Fakt, kjo nuk është, kjo ka ardhur në formë në një pritshmërie, e cila ka qenë një trend rritës, e cila ka ardhur vitet e fundit, nga vitin vit. Po. Për të kulmuar këtë vit, ku pritet që ne deri në fund vitit të mund të arrijmë shifrën 8 milion turistë. Në fakt, ish-ministri i turizmit Blendi Ktosi e kishte reklamuar, domethënë sfida 10 milion. Dhe problemi nuk është numri, se në fund fundit numri patjetër ka rëndësi, sepse gjeneron të ardhurat, sa më shumë njerëz, sa më shumë turistë kesh, kesh më shumë të ardhurat. Por problemi është review-t apo shërbimi që ne do të japim këtyre turistëve dhe që do kemi dhënë. Ne në fakt ja kemi dalë, le të themi, me vështirësi. Sigurisht. Ja kemi dalë që këtë vit ta mbyllim, ta përballojmë. Dhe kjo shikohet edhe nga review që ne kemi nga turistët, patjetër që ka edhe pak kënaqur, por nuk. Po kur thoni ja kemi dalë, do thotë që viti i ardhshëm shifet pak me skepticizëm? Pikrisht, pra këtu doja dilja. Sepse në bazë të gjitha pritshmërive, parashikimeve, por edhe kontratave të mbyllura, ne kemi vitin tjetër nga 30-40% rritje. Që në qovë se ne do të kemi këtë qifër, dhe si vjetë me shumë përshësi, ja kemi arri që të dalim, të ja dalim në përmjet, dhe themi, mënyrave ose alternativave nga më të dryshme që ta përballojmë sektorin, si dhe mos e kam fjallin përbërimit jërzore, vitin tjetër do të na duen 30-20% më shumë se këtë vit. Kështu që jemi në një, dhe themi, kemi një problematikë madhe, si dhe mos ne shqiptarët, ku dihet shkalla e lartë e migracionit dhe dëshira e trive për tik për largu nga Shqipëria nga vitin vit. Kështu që ne i bi, domethënë i bi që për vitin tjetër burimet e zorit na paksohen. Krahasohet me këtë vit për shkak të kësaj. Por pritshme për kësaj plagë të thellë. Por ndërkohë që numri i turistëve rritet.
Pastaj kjo është ajo që ne dhe quajmë sfidë, dhe vërtet është sfidë. Dhe për të kemi bërë disa herë takime qofte dhe si subjekte private, qofte dhe institucionet shtetërore. Dhe bile para tre ditësh kishim mbledhjen e Komitetit Sektorial Mikpritjes dhe Turizmit, cili merret kryesisht me punësimin dhe me burimet jashtëzore. Dhe po ngjelet si alternativë që sjellim njerëz nga jashtë, po në Shqipëri. Sepse domethënë nuk ka asnjë lloj. Shkojmë te pika shqetësuese. Para se të shkojmë atje ta shijojmë mirë, të shohim se cilat janë destinacionet më të preferuara. Patjetër që kjo. Ditën e sotme. Po të mos ishin, nuk do kishim njerëz. Po, patjetër. Dhe are, cilat janë ato destinacionet e cilat preferohen më shumë nga shqiptarët për të vizituar? Atëhere, normalisht, pjesa e destinacioneve është relative, duke parë edhe sezonet, si që është sezoni verës i vjeshtës. Momentalisht, duke qënë se jemi në sezonin e vjeshtës dhe në pret periuda e dimrit, janë Lëpusha, si që është edhe nga pamjet që pam me Leon, si që thrasim në Guidat. Leon! Po? Gjithashtu, Thethi ka thyer një rekord vizitueshmërie përsa i përket këti viti dhe vitit të kaluar, ka të njëtat ritme të paktën tre vitet e fundit, dhe shohim që shërbimet janë duke u rritur, pjesa e akomodimit janë duke u shtuar, gjë që sjell goxha turist të huaj dhe shqiptar. Valbona është një nga destinacionet malore, destinacionet malore shumë preferuar për Shqipërinë. Shumë të preferuara, por që edhe pjesa bregdetare nuk ngelet pas, edhe pse jemi në periudhën e vjeshtës, ka goxha atraksione turistike gjithmonë ngelen gjithmonë. Shkojmë edhe njëherë pak në Lëpush, pikërisht me Leon, për të parë, me qëse jemi direkt nga Lëpusha, për të pjotër atë që ka preferohet mëse te përmi në zonë. Leo, si kurse Beharja tha pak më partë, e thrasin kështu shkurt e njojit e gjithë, e si kurse dhe njof donë, kur të prezentova emrin gjatë se si mu duk. Dali më mirë kështu si që e kemi në raportin. Pse zjedhin qytetarët shqiptarë për edhe turistët huaj Lëpushën? Qëfar ka të veçanë dhe të? Lëpusha është në një shtatë që të dëgjojmë pak me vështirësi, po? Po. Po, tani e më mirë? Pyjet, livadhet, në Lëpush në bojnë, por aje që sënojnë më shumë të hujt apo shqiptarët që të bojnë në Lëpush apo arsyja që i tërhec më shumë, ashtë mallet që bojnë dhe hiking që kalojnë gjatë ditës në mallet e Lëpushës dhe për rrëth Lëpushës. Lëpusha ka shumë destinacione për cilat mund është me vizitu gjatë ditës për hiking. Një fjallë që mund është me ka po dhe një po erdhe për nejtur në 5 dit apo një javë, ke kohën, ke mundësit, një fjallë, ke se që atë bësh. Nuk është se puna se erdhe një ditë dhe nuk ke se si ta kalosh kohën. Pra, ka shumë vënde për të vizituar. Ka, dhe për shemë, Maja Vajush, të destinacionet më të preferu më sëtë. Edhe, po që ka një numër shumë të rritur, një numër shumë të madhë kërkesa se cilët si të huajt si shqiptarët synojnë që ta kapin atë moje dhe të shofin bukurit që afrona e moje. Qëfar ka më shumë sot nëse i referohemi konkretisht turistëve shqiptarë apo të huajt që preferojnë Lëpushën? Për tani, huajt të largohen për arsyshtë dhe koha më të faqë në drurë. Për moj pak. Të dëgjojmë pak me vështirësi, të dëgjojmë pak me vështirësi, por si do qoftë në përfshive me atmosferën e Lëpushës, edhe me gjithse e këshim arruar pak sa se qëfar ndodhë dhe qëfar të mbënd të ndjesh kuria atje, do ta kemi si destinacion ndoshta për të patër. Me gjitha ta të falenderojmë shumë për kohën. Faleminderit Leo! Kushtet nuk ishin shumë në favorin tonë sot. Pa tjetër, aty ku ndodhet Leo, pa tjetër, herë pasere ka dhe probleme me internetin. Ndodhë shpesh që telefonat i fikim kur shkojmë në destinacionet tjeda, për të shijuar mësë të tepërmi. Pa tjetër, edhe vetë të paktën në destinacionet malore që unë frekuentoj mësë shumëti, kanë atë pjesën e relaxit dhe ti je komplet jashtë botës internetit edhe teknologjisë. Merë, unë të themë, marë energji të reja për të vazhduar java me teknologjinë edhe me punën dhe përditshme që... Sa mjë do ishte. Se karikim celular është. Po se bëjmë do të, ne jemi non-stop.
Ju besoj keni vizituar shumë vende në Shqipëri, edhe në kuadër. Zoti Rahman, për ju, cili është ai vendi që sa herë riktheheni, përjetoni kujtime të bukura? Sikur Shqipëria në fakt ka pas ka destinacione shumë të bukura turistike. Po. Ata kanë qenë aty normalisht, por ne dikur nuk ja kemi ditë vlerën, sepse edhe promovimi pa diskutim është mjaft i rëndësishëm. Dhe tashmë që le të themi u është bërë një jehon e madhe edhe në mediat ndërkombëtare, padyshim edhe për ne. Dhe tani ne kemi shumë destinacione. Në fakt unë, që të jemi sinqert, nuk e preferoj shumë pjesën malore. Vërtet. Për që një zakonisht, më thonë, por për shkak të infrastrukturës, për shkak kohës më të madhe që don në lëvizje, duke qenë shumë i ngarkuar. Qenë vendet e lehta. Do të thonë shoh këta pak kështu. Kryesisht si këtu që thoni preferuar për mua dhe pjesën më të shqiptarëve nga let jugu, domethënë Bregdeti i Marrës. Pjesa e Marrës, pjesa e Bregdetit të Marrës. Domethënë që është gjithmonë ne kthehemi çdo vit atje, pa diskutim. Por edhe Valbona, shkoj domethënë Valbon shpesh. Në Valbon bile kam me që për koincidencë nga fundi javës tjetër kam planifikuar që të shkoj. A pranoni ty bashkohemi edhe ne? Po tjetër, me kënaqësi. Mund të jemi në gojda juaj? A sa bukur e bëm grupin, e bëm grupin. Po tjetër, ne vetëm shiko. E bëm grupin. Udhtimi vet në konceptin e tij, domethënë presupozohet grup, nuk presupozohet vetëm, se vetëm çu udhtim. Do thonë, vetëm çu rrugtim. Do thonë, kështu që udhtim turistik dhe gjithmonë është i këndshëm. Kështu që jeni shumë të mirëpritur. Por edhe thethi që të më ka inspiruar shumë, sepse në fakt për mua është më i bukur se sa gjithë destinacionet tjera thethi. Edhe për shkak të pozicionit gjeografik, për shkak të natyrës bukur që ka. Dhe në fakt ka evoluar shumë, është zhvilluar jashtëzakonisht shumë. Edhe të pjesë se i shtuar shumë akomodimi, por edhe infrastruktura ka filluar në farë mënyrë të përmirësohet. Dhe shërbimet, cilat në fakt kanë lënë për dëshirua gjithmonë, por që tani janë përmirësuar. Jo, ka pasur një përmirësim goxhatë. Po, ka pasur përmirësim, ka pas. Të dukshëm. Se maj me në... Arë që në fillimet e mija, fillimet e hershme, për shku që kërështë e kohë e gizit, po? Merë një shqinqë, të therën e vinë mes tavolinës. Përtet. Sa dollëm ke ushimi ngrita në këmbën, direkt. Se nuk mund të rrimë do të përfshihemi. Kështu që tashme ka evoluar shumë, do të thonë, janë zhvilluar shumë, kanë ardhur guida të mira, domethënë të profesionale themi, sepse të rrit se fëmijët e atyre që kanë edhe investuar, kanë marruar dhe shkollat jashtë shtetit ose brenda Shqipërisë, janë rikthyer atje dhe kemi një lloj zhvillimi tjetër dhe thethi ka marrë një lloj themi vëmendje shumë të veçantë. Nga turistët e huaj. Edhe nga media ndërkombëtare gjithashtu. Nga media ndërkombëtare, edhe nga turistët shqiptarë, dhe ne kemi plot edhe me turistë shqiptarë. E keqja është, ajo që unë gjithmonë e konsideroj të keqja domos për këtë periudhë, e cila është fatkeqësi që mungon Shqipërisë, është turizmi i bardhë, domethënë është impiantet e skijimit, që për fat keq Shqipërisë mungojnë. Po pse? Sepse këtë se kemi kulturën se ndoshta. Okej. Shiko, ne në fakt kemi vende malore goxha në numër, dhe të konsiderueshme, edhe mundësi i skijimi shumë. Të favorshme, po. Të favorshme. Problemi është, mendoj, investimi, por që të bësh investim, më thënë, është infrastruktura e që mungon. Kështu që infrastruktura është pjesa, le të themi, vështirësia e madhe, sepse nëse do ishte infrastruktura, gjithkush do investonte. Ju keni parë se Golemin, e dini kur Golemin se kishte atë interes të madh, nuk kishte atë dy hoteli të sajt, sot si ushtoi interesi i madh, për shkak edhe të favorit që kishte afër aeroportit vetëm. Sot Golemi ka strukturat e komoduse nga më të mira dhe krahasohen me standardet ndërkombëtare, sepse ushtu interesi. Në qoftë se ne nëpër këtë vend do të bëti projekt, unë e kam kërkuar gjithmonë që të ketë projekt, jo një, po 2-3 projekte. Patjetër që dhe të zhvillohet ashtu. Dhe shteti të marr përsipër infrastrukturën, po. Investitorët, i kam thënë ministri apo kryeministri që investitorët janë gjajun. Ju merrni përsipër infrastrukturën dhe Shqipëria ka vetëm malin e zi që 100,000 turist në vit për turizmin e skive. Se këtë turist mos i marrim ne dhe të përkthyrën shifra financiarin një goxha vlerë madhe. Sfida hapur për sezonin e ardhshëm edhe për vijimësinë, nëse është në aspekti. Ne kemi sezonin veror që kemi tashmë për shkon 6 muaj. Por pse mos ta shpenzojmë sezonin dimëror kur ne kemi mundësinë, kemi terrenet, e kemi klimën që ta
shfrytëzojnë dhe ta favoritët. Me gjitha të Shqipëria ka qënë në erënditur në dërë të preferuarat nga vëndet evropiane, për ju vetëm në këtë sezon që në sa po kemi lënë pas. Por, të duhet ju pyesja Behare, përsa i përket paketave turistike, dhe kur bëhet fjalë për çmimit, se çka i ndjesi Ermali? Çmimet kanë ndryshuar kohët e fundit, por prapë relativisht janë, le themi, mesatare. Ju gazetarë gjithmonë kështu kërkoni çmimet turte. Dorsa keni nga rroga e shoh këto gjithë mediat, dhe gjitha më bëjnë presion të tepër. Është nevojshme sepse... Ndalojmë në këtë pikë. Ndalojmë patjetër në këtë pikë, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për ne, këtu bëhet fjalë për... Stresën e mesme dhe për stresën e mesme, pastaj se kjo është problematik tjetër që ne shohim, pra nuk kemi turistin elitar në vend. Tjetër, nuk edhe nuk kemi. Kjo është pikë diskutimi. Nuk kemi rreth pas turizëm elitar, sepse ne nuk kemi turizëm elitar. Turizmi elitar kërkon disa facilitete, kërkon disa kushte që ne nuk i kemi. Nuk është vetëm të kesh një strukturë moderne akomoduese, 3% që janë në jug Shqipërisë dhe bëjnë turizëm elitar. Kërkon jetë aktive, kërkon terrene, kërkon hapësira, kërkon kasinot, kërkon shumë e shumë facilitete që ne në mungojt. Infrastruktura shumë e rëndësishme që ne në mungon. Kështu që do të vijë turist militar. Por që të vijë turist militar, do të duhen vite, dhe do të duhen të përshtaten strukturat posaçme për turist militar. Jo strukturat që në gjithër mjërë tjetër, që s'ka një i të rënd i apsir, apo le temi i qelbrim mjaftushëm për ta knaqat të turistet militar, për të kryuar facilitetet e të turistet. Behare? Atere, përsa i përket shmimeve, shmimi quhet cilësi, dhe në rrasë se do operojmë një shmim të ullet, normalisht edhe pjesa e qëfar ne mund të ofrojmë, do jetë mesatare e ullet, ama në rrasë se kemi një shmim mesatar të lartë, normalisht edhe strukturat akomoduse ose edhe pjesa e transportit do jetë me një cilësi. Po nga konstatimi në teren, nga turistet që ju shoqëroni në fundjava, por jo vetëm, qëfar keni dëgjuar, pra qëfar shprehi në raport me çmimet, në tërsi flas? Atëherë, pjesë është relative, kemi turist që janë goxha të kënaqur me pjesën e pagesës që bëjnë. Kjo është të huaj apo shqiptar? Le të themi të huaj dhe shqiptar, por unë më së shumë të merë me grupe shqiptare. Janë të kënaqur përsa i përket qëfar paguajnë dhe qëfar marin, pastaj është edhe klienti që normalisht i duket se paguan shumë dhe merë pak. Gjithmonë, kjo pjesa ngjitet një temë për të diskutuar. Okej, për pjesën e rrogave që ne kemi në Shqipëri dhe për pjesën çfarë ofrohet dhe si është tregu, normalisht na duken të shtrenjta. Por, unë si një operatore që jam në përballje të rritjes së çmimeve ose edhe pjesës akomoduese, transportit apo çdo pjesë shërbimi, normalisht mendoj që paketat janë goxha ekonomike dhe të favorshme për të udhëtuar në grupe. Pastaj kemi dhe paketa individuale që në qofse ti paguan, normalisht shërbimi do jetë akoma edhe më cilësor. Behare, ju i shoqëroni gjithmonë këto grupet turistike? Në përgjithësi po. Në në agjensin ku më punoj, jemi disa guida. Unë jam edhe pjesë e zyrës, le të themi agjente në zyrë. Pra, të që mund të njihesh me shumë të rinë, të reja. Sepse kemi një tjetër pik. Grupë mosha, cilat janë, edhe fundit, cilat janë grupë mosha që më erdi kështu spontane, nuk e kisha përgatitur. Okej. Përsej, përket grupë moshat, të janë të gjitha grupë moshat që unë dëtoj, por jam shumë e lumtur që pjesa grupë mosha e tretë në Shqipëri ka filluar të shkojë pak më shumë dhe të udhëtoj pak më shumë përsa i përket dhe të dali nga shpia dhe nga jo zona e të qënërit vetëm shtëpia, këtë pak të në zonjat dhe jam shumë e lumtur që e shiojnë atë fundjavën dhe në bashkojnë në udhëtime tona. Dhe dhe është rëndësishme të kuptojmë që gjatë viteve të fundit sigurisht që zhvillimet infrastruktura kanë qënë në favor të qytetarëve shqiptarë, atyre që kanë investuar, por pa dyshim kërkohet edhe më tepër. Në vijim, ju thatë që në apret sigurisht një sezon me sfida të më dha, por nëse në dalimi konkretisht, ku do të vjetë theksi kërësor, qëfar do të kemi parasysh tani? Dhe nuk flasë vetëm nga aspekti i qeveris, por edhe ata cilët kanë investuar personalisht, pra këta që kanë bujtinat, këta që ofrojnë shërbime operative për shumë rasti konkret për turizmin, qëfar do të përmirësojnë, qëfar është urgjende që ne të mos se humbim këtë që patëm këtë vit, pra këtë bum? Për mund sfide parë është pjesa e burime vjerëzore, si që theksova, e përmenda.
Që ne do gjejmë alternativa, do gjejmë mënyra për të menaxhuar. Për të shërbyer, sepse po. Në çështë të një turist vjen dhe s'merr shërbimin, vjen për pushime dhe i prish pushimet, bile Bashkimi Evropian apo mjaft vendet zhvilluara kanë edhe penalitete për këtë pjesë. Turisti shkon dhe e hedh në gjyq dhe merr jo vetëm paketën që ka paguar mbrapsht, por edhe dëm shërbimin për prishjen e pushimeve. Pra dhe kjo duhet parë me kujdes, sepse mund të ndodhë. Duhet parë me kujdes, kjo është sfidë e madhe për ne. Përveç asaj, do të kemi prapë një sfidë tjetër të madhe, problem i madh do të jetë vitin tjetër, pjesa e infrastrukturës rrugore. Ju keni parasysh kësaj mili, në cilin si vjet që ai, domethënë, dy ndjerëza nga është e madhe turistësh, dhe njerëzit kanë pritur nga Tirana nga kësaj mili 5 orë apo 6 orë për të shkuar deri në destinacion. Për shkak të atij aksit, i cili nuk është i aksi keq, domethënë për hir të realitetit, por nuk e përballon fluksin, nuk e përballon trafikun, shumë të madh. Kështu që duhet shikuar mënyra alternative. Jo vetëm pjesa e kësaj mili, siç e përmendëm si fakt, por shumë destinacione turistike kanë vështirësi në trafik, kanë vonesa të mëdha në trafik dhe humbasin kohën trafik. Për sa i përket pastaj flasim kjo rreth atyre atij turizmit masiv që ka të dytë më të madhe. Por edhe turizmi malor ka rrugë që kemi disa, domethënë që për hir të vërtetë destinacione të mrekullueshme në natyrë e mrekullueshme. Po që ka vështirësi, domethënë duke filluar që nga rruga, e cila është rrugë e vështirë. Por nuk ka pak diskutim se turistët e huajin falë gjendë breva, thonë për shkakun që ne vim pikërisht për këtë gjë në Shqipëri. Pra, mungesa e infrastrukturës, le të themi ajo. Edhe herë, domethënë, nuk po them që të bëhet ai destinacioni apo lëpusha të bëhet në asfalt. Okej. Por rruga duhet. Të paktën për të, okay, për të shkuar aty. Bazike. Rruga ka dhe probleme të tjera, pastaj burim aksidentesh, burim humbjetë, etj, etj. Atë turisti huaj nuk do që të vit humbjetë, do ta shijojë atë. Dhe kemi pasaj përsi tjetër, sepse këto, përveç infrastrukturës rrugore, kanë probleme dhe me infrastrukturën tjetër, për që më duke fillu energjia elektrike, i pjesë e mirë, majnë me generatorë energjit, ujt, apo tjera, tjera, cilat rritë kostët. Rritë kostët dhe kjo paketa pasaj shtrejt. Dhe duke pas parasysh, dhe ti referohemi thjesht Komanit. Po. Lumi, ose lugine e Komanit është një nga, dhe më të tona më të bukura dhe më të kërkuara nga turistët e huaj. Bilë është qujtë Tajlande shqiptare. Tajlande, lumi shalës. Lumi shalës, për lumi shalës si segment, për është gjithë... Liqeri Komanë, dhe lugin e Komanë. Tani, për shkuar atje, unë vetë, gjatë si operator në uflasë si union, dërgoj rrëth 10.000 turist Komanë, gjatë sezonet verorë. 20.000? 10. 10.000? Jënë turist që jënë me pushime në plashtë, lukin në bregdetin e Durësit, dhe shkojnë në ekskursion ditor. Por, vetëm për të shkuar dhe për të ardhur, u duhen 8 orë. Shfarë ngellit për shijuar atje, dhe lodhja me gjitha, rruga, gropa, strapacip, dhe gjithë... Për këtë destinacion këtë drejtë. Gjithë ankohen, plashtë në pak në Guidat, me referencë e mjabin Guidat, dhe sa shkojnë atje, sepse nuk e din, ankohen dhe ka shumë drejtë, ka jeshen me veshka, ka me problematikë, ku shkojnë edhe pasaj, relaksohen dhe thonë, u lodhëm shumë, për e paska vlejtë. Ja, paska vlejtë. Por, pasaj i prejtë svita dhe rekëthimit, që i lodhë prapë vlejtë. Dhe ajo paset e lodhë në arabë psikologike, para përgatitesh. Ne duke pas parasysh i disacion tijë. Oke. Ne duhet marim parasysh e rrugën. A mo, është problemi tjetër, që ti pak e përmende, e seki që duke pas parasysh pasaj që duke pas një infrastruktur se i rrugë të mirë, do të kemi dyndje shumë të madhe, që në fakt është ka shumë përshësi që gjithë ajo zonë, ti përbaloj, do më thëmë përshka këtë mungesës kapaciteteve. Me qita të janë bërë shumë investimet e Klumi Shalës, u kam shumë si vjetë dhe e kam gjetur një ndryshim total. Janë bërë shumë investime, për shiko, janë bërë investime nga privatët, përsa i përket pjesës bujtinave, ndërtesave, restoranteve, plajëve, por ka dhe problem, edhe në qopë se ne dobim rrugën, ka i problem pjesë e stacionit e nisjes, e cila shumë ngushtë. Kërkon me në gjodhe ajo në shëkon kërkon që ai tuneli të rishet apo të bëhet më i madh, kërkon që ai zgjerohet pjesa e... Nëse kërkojnë parametrat që thamë për dy ndje më të madhe. Pjesa e molit, pikërisht për pjesa e tyre moleve që do të nisen barkat, kërkon zgjerim deri në cep tjetër. Do thotë, unë mendoj që krejtësisht e bëshme, pra e realizueshme, por thjesht është dëshira dhe këtë kanë institucionin, nuk ka privati.
E vërtet është kjo, dhe më vjen mirë që e përmend këtë, sepse unë duke qenë se jam një vajzë malësore, vetë ato te Tajlanda siç e përshkruaj ti, tek mali më i madh aty kam lindur unë. Tani, kam një propozim, meqense jemi në prag të fundjavës, të gjithë ata që udhëtojnë, këndojnë, kërcejnë, pra futen në ritmin e fundjavës e shijojnë atë. Bëjmë ne një shkëputje të vogël me një këngë për të cilët pak atmosferë në studio dhe pastaj rikthehemi sërish me diskutimin me panelin tonë. Ne kemi në studion mirëmëngjesi Shqipëri. Aurela Gaçe, kënga ime dhe rikthehemi pas pak prap bashkë me të ftuarit për të vijuar diskutimin. Tani. Lot energji. Sa energjike është Aurela Gaçe. Na e përcjellën ne nëpërmjet ekranit. E festivalit të 49 në Radio Televizionin Shqiptar. E ne në studio kemi kërcyer, jemi tundur pak me Beharën. Po jemi dhe tundur dhe tek malet e Shqipërisë, duke përmendur destinacionet të cilat janë të preferuara nga turistët shqiptarë. Po, fokusi kryesor i pretendimeve, le themi, që turistët kanë, jo vetëm shqiptarë, por edhe të huaj, për destinacionin konkret. Cili është destinacioni që duket, ndoshta e bëjnë shumë këtë pyetje, por që mban rekord në kërkesë për ta vizituar? Momentalisht është Thethi. Thethi. Po, Thethi dhe Valbona, që shpeshherë për ne operatorët turistik mund të kthehet edhe në, le të themi, në pak stres, sepse nuk gjejmë vende akomoduese. Duam që të... Dalin dhe fjallë dhe profesorit. Duam që të kemi shumë turist, por strukturat akomoduese nuk është në i premtajnë shumë. Dhe Lëpusha, gjithashtu është një nga destinacionet, por përsej përket zonës e Lëpushës e kemi alternuar pak me akomodimi në Vermosh, Lëpush, Tamar, edhe kemi pak më shumë, po e kemi të shpërndar pak a shumë pjesën e grupeve. Ndërsa përsej përket Valbonës edhe Thethit, normalisht që jemi të fokusuar për struktura akomoduese në zonë dhe është pak problematike. Dua të shkoj pak në jugë. Zoti Rahman, si jemi mande nga Parisi, nga Korça, nga Voskopoja, Darda? Sa për kisha në mendje në fakt për kishte e Arja, dhe më thënë, Voskopoja është një ndëse destinacion shumë i preferuar, ka i numër të madhe dhe akomodimi është rrit, dhe më thënë, numëri i shtreteve dhe i kapaciteteve. Është, pa diskutim, është një vend gjashtë në shti bukur, ka dhe historinë përveç, si, dhe më thënë, bukurisë natyrore. Korça gjithashtu është në këtë situatë kur ne jemi, s'pako dy vitet e fundit, le themi 2022-2023 është destinacioni që ka arrit turizmi gjithë vitor, sepse ka turizma gjithë vitit, dhe besoj se ajo komponenti apo ajo temi shtysa kryesore është kulinaria edhe serenata. Vile shpesht e erë që në turizmi serenata. Ndërthurje bukur. Dhe kështu që njën këta dy, në më thënë, komponent, cilët e kanë bërë Korçën të themi një turizm gjithë vjetor. Përveç natyrës, pa diskutim që natyra është natyra, aty ka qenë. Por kemi destinacionet e tjera, kemi Dardën, që thonë që si që ka dhe më thonë, si që ka dhe një shprej djetës që të pshati qytetarve, në një vend në kulturë, në tradit. Por kote fundë ka filluar destinacionet tjera, dhe më nështë Erseka ka destinacione, që është përmeti pa diskutim, gjithmonë, kemi Leskovikun, cili ka filluar të vetë. Ka Shqipëria shumë destinacionet malore, cilat në fakt po kthehen në një potencial të madhë turizmi, për kryesisht për shkak të kulinarisë, si që thashë më para. Dhe bukurisë natyrore, pa diskutim. Dhe ajo që u mungon, thash është pjesa e turizmit të bardhë, që themi, ose skijimi, për shkak të mungesës e pistave të skive, apo impianteve të skijimit. Kurse përsa i përket gjitha pjesëve tjera, ato janë, le themi, në bumin e tyre turistik dhe këto. Por dhe kemi diçka, faktikisht që një veçori e cila nuk ka qenë vite tjera, të vit, ne jemi në nëntor dhe akoma ka grupe turistike kulturore, po flasë, historiko-kulturore, që ndjekin sajtet historike, dhe më nënë kulturore që ka Shqipëria të shumëta, dhe paka shumë ju i njini këto, dhe më nënë. Një sezon i shtrirë në ko. Kemi një sezon i shtrirë në ko, sepse zakonisht këta loj grupesh, ose turizmi kulturore që qëtemi ne, ka përfunduar 15 orë më përpara kryesisht, dhe si vjetë dhe më ne kemi të konfirmuar, grupe të rire ka 15 nëndorit garantuara, por besoj edhe në koha për ma shumë mirë dhe nga fundin nëndorit do kemi një zgjatje të sezonit.
Gjithashtu, Ermal, me qënëse jemi në fund, edhe është një pyetje që shpesh me Ermalin edhe bëjmë debat bi këtë pjesë, Behare, të donim të dinim se kush u thonë më shumë, u thonë femrat apo meshkujt, dhe kush merë në telefon për të rezervuar, femrat apo meshkujt? Kjo është temë diskutimi tjetër, që të da shtrimi jamë që vjetë. Kur dini? Unë besoj femrat. Atërë, dhe tenë mëse shumë të femrat. Dhe gjithashtu, pjesën e rezervimeve, ose mendojnë që meshkujt janë pak më pak për tacë dhe nuk duan të merren me këtë pjesë. Ose vajzat janë më romantike dhe caktojnë kështu mirë e bukur një udhëtim çift ose edhe në grup. Ose është edhe kjo. Edhe kjo. Për që mëse shumë të janë femrat. E fundit, por shkurtimisht, duhet se jemi në përfundim të kohës. Cili është mesazh juaj drejt për drejt, jo vetëm për qytetarët e Shqipërisë, por kryesisht për ata të cilët kanë sipërmarrje private në raport me pritjen ose përcjelljen e turistëve? Vetëm për mbledhur. Unë kam një, domethënë, mesazh që thonë dhe kam përmendur. Investitorët, ka i koha që të investojnë, domethënë, investo dhe shit, apo si që themë në shprej popullore shqiptare, shto ujë dhe shto mjëllë. Duhet investojnë se pas standarteve bashkohore me parametra dhe duhet mëse japin rëndësi vetëm asajt pjesës ndërtimit, pjesës strukturës ndërtuse, për t'japin rëndësi edhe pjesëve tjera ndimës e shërbimit, këndëve t'lojrave, pishinave, pjesës relaksuse, targëtimit, me teren dhe kur shkojnë që të kërkojnë ato lejet e ndërtimit, mos kërkojnë shfrytëzohet koeficientin maksimum për letëlon apsirat për bashta, sepse ajo dhe t'i bëj edhe më të shtrejt, edhe më të kërkuar. Faleminderit. Ishte kënaqësi që ju patëm sot në studio për të diskutuar mbi këtë temë. Urojmë gjithashtu një fundjavë të mbarë dhe destinacion sa më të shijueshëm për atë që do të zgjidhni. Faleminderit Oti Rahman, faleminderit Behare, do të shihemi sërish. Kemi mbërritur në fund për ditën e sotme dhe për këtë javë. Bashkë do të shihemi javën e ardhshme, sigurisht ditën e hënë. Deri atëherë, kërceni e festoni e kaloni sa më bukur.